Nga nëna kur lindëm ne dhe erdhëm në këtë jetë, shpirtin e dërgoi ai, Zoti i madh e i vërtetë. Shpirtin e dërgoi ai, Zoti i madh e i vërtetë. Ai fuqiploti edhe mëshiruesi, kafazin nga nëna, me jetë na e mbushi. Kafazin nga nëna, me jetë na e mbushi. Në mëngjes sa hapim sytë, Zotin e falenderojmë, me lutje plot dashuri, për gjithçka që na dhuron. Çdo mëngjes sa hapim sytë, Zotin e falenderojmë, me lutje plot dashuri, për gjithçka që na dhuron. Me dëshirë po e kërkonim një udhëheqës shpirtëror, Zoti i madh na e dërgoi, Baba Sadik Ëngjëllor. Zoti i madh na e dërgoi, Baba Sadik Ëngjëllor. Plot me dritë na mbushi shpirtin, ky ëngjëll i Perëndisë. Hejvalla themi një zëri, për çelësin e mirësisë. Hejvalla themi një zëri, për çelësin e mirësisë. Çdo mëngjes kur hapim sytë, Zotin e falenderojmë, me lutje me dashuri, për gjithçka që na dhuron. Çdo mëngjes sa hapim sytë, Zotin e falenderojmë, me lutje plot dashuri, për gjithçka që na dhuron.